na thoni cilat janë rezultatet që justifikojnë këtë vazhdimsi tuaj në kabinetet e zotit Rama? Rezultatet janë ato që maten dhe vlerësohen në çdo 4 vjet, qoftë nëpërmjet instrumentit demokratik të votës, qoftë nëpërmjet vlerësimit apo analizave që ne bëjmë si skuadër e mazhorancës. Asnjë ministër nuk është aty sepse është vetë, është se jemi pjesë e një skuadre. Dhe si në çdo lloj skuadre tjetër, rolet ndrohen, lëvizin me detyra të caktuara, që nga ai deputeti deri tek drejtuesi politik, që nga ministri deri tek drejtues apo pjesëmarrës në komisione të ndryshme parlamentare. Është pjesë e një skuadre, është pjesë e një filozofie, nuk është ministri që qëndron, është mazhoranca politike, është Partia Socialiste dhe e leadershipit të kryetarit Partisë Socialiste Edi Rama. Ne jemi gjithë pjesë të një skuadre dhe bashkëpunojmë me njëri tjetrin në role dhe detyra të caktuara.